Mos më zgjoni, Liridona sonte. Ajo fle, por së mbulon as dheu. Duart e fëmijëve kërkonte, krimi nga shtati ju arrëmbeu. Në borin e babës erdha nuse, veshur e nusëruar si që më përcolle nuse me lotë. Dasmën me splumbash, jetën më morën. Baba fëmijët, sonte si prekadot. Ata zdingje për mua, ju thoni në nafle. Zojsh krahëthyer do rriten pa mua, në duar të krimit. Lutem, mos i lë, me frikën se do vriten si që më vran mua. Nësa ta pyesin, thuajnë prap, në nafle. Aty, ku më la vrastari me splumbash vetmuar. Ishte një kurd i mirë paguar, futur në rreth. S'kisha rrugë dalje, nga krimi i mirë organizuar. Mos ma zgjoni, Liridonën sonte. Shhh, ajo po fle. Fytyrën ja kanë prishur plumbat, bukurinë ngjëllore. Më lini në dheun e babës, aty dheu më donte. Fëmijëve, mi sillni t'ua puth duart e njoma. Mos ma zgjoni Liridonën, nga Miranda Troçi Derti.